Ditë diel, gjithë të lumtur, rrugët janë plot, njerëzit gëzum, po pushojnë se janë lodh gjithë javës. Edhe unë po kthehem nga Fieri, nga Kantieri, nga e vetmja lumturi që kam unë puna. Edhe rrugës, me thonë drejtën, gjithmonë do t'ja bëj nga i monolog të javësh. Këtë radhe kisha monologun në Skënderbeu. Mërë Skënderbeu. Mërë Skënderbeu, sa ke luftu për këta dhe. Për Zotin, kur shkoje në gjithë botën për me bo aleanca, në për Napoli, e në për Austri, e në për Venedik, e në gjithë Europën, ne për Zotin dhe në atë moment që kishim fillu luftën e modhe, na shifshin qitë gjithëve si majmuna me bisht, por ti na hoqje bishtin, na drejtove, na dhe ka shpat në dorë, e i netën për balë perandorisë më të madhe që dish me shkatru qytetimin e Europës. Për Zoti, sa herë shkojshe jashtë kur ktheheshe na dhe gdje ka i Hamza. Edhe problemi modh me këta Hamzajn, orë zotri, se be thonë drejtën, këto mamicat i ke pas besnike, po këta Hamzat ty të kanë ra, hakut kanë ra. Po mirë mërë Skënderbeu, si ka mundësi që i more qitë gjithë ata që kishe afer, i veshe, i drejtove, i mbathe, i arrumullakose shpirtin me shije, menjen me dije. Dhe kur vje puna, prap këta drut shtremët metën, që drut shtremët metën. O Skënderbeu, pse këta mesin Hamza, orë zotni, edhe ne qitrim larg, vetëm me aromën ta dhe frymëzohemi, e kudo që shkojmë, shpirtin plot, e zemrën plot, e menjen plot, edhe thena, falemnderës, o Skënderbeu. Ky ishte monologu i javës soqme. Edhe i gjo, mos haroni se mos ngatroni Skënderbeu, atë keqen vllai. Hajde respekte.